Takimi tërëpalës në orë mes kryeministrit të Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev, kryeministrit shqiptar Edi Rama dhe presidentit serb Aleksandar Vučić ka sjellë reagimin në anën tjetër të liçenit. Mini Schengen e një balkanik, aktivistë të shoqërisë civile gjatë një takimi në Pogradec e cilësuan tradhti kombëtare dhe agjent personale të kreut të qeverisë Rama. Kalaja thot se kryeministri nuk u konsultua për këtë projekt as me partnerët ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Momenti kur po bëhet ky mini Schengen balkanik dhe kur u lançua nga Aleksandar Vučić dhe Edi Rama ishte momenti që ne prisnin çeljen e negociatave nga BE. U duksi mjet presioni nga ana e kryeministrit Rama, i cili i tha Europës në rast se ju nuk më pranoni, ja ku e kam Serbin, Lindjen dhe Rusin, të unë do të shkoj me ta, vion Kalaja. Ne jemi sot në qytetin e Pogradecit si një reagim që po bëjmë lidhje me tryezën e mini Schengenit balkanik, një marrëveshje ashtu quajtur, që për ne nuk është gjë tjetër vetëm si një Jugosllavi e re. Kemi zgjedhur sot qytetin e Pogradecit për të reaguar nga ana tjetër e liçenit, sepse në anën tjetër po kryhet një tradhti kombëtare dhe në anën këtej patriot njerëz, qytetarë, siç e ndoqët edhe në Tryez, reaguan lidhje me këtë tradhti kombëtare të kryeministrit Rama, që po bën një Jugosllavi të re pa praninë e Kosovës, dhe duke orientuar Shqipërinë nga lindja dhe jo nga perëndimi. Prandaj edhe titulli i Tryezës është për shqiptarët diell dhe lind perëndim, për të konfirmuar edhe një herë tjetër vokacionin shqiptar. Pra, ardhja sot me në Pogradec ka qenë një reagim për takimin e orit midis Ramës dhe Vučićit. Ajo që kundërshtojmë neve ka të bëjë edhe me tregun e Euroazis, që po bën Rusia dhe Serbia tani më e kanë nënshkruar, siç e dim, dhe ka një ofertë konkrete për Shqipërinë dhe ne kemi një pyetje për kryeministrin Rama. A je konsultuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në lidhje me këtë marrëveshje? A je konsultuar me Bashkimin Evropian me këtë marrëveshje? Sepse momenti kur po bëhet ky mini Schengen ballkanik dhe kur u lançua nga Aleksandar Vučić dhe Edi Rama, ishte bash momenti që ne prisnim çelën e negociatave me Bashkimin Evropian. U duk si mjet presioni nga ana kryeministrit Rama, i cili i tha Europës, në rast se ju nuk më pranoni, unë ku e kam Serbinë dhe Lindjen dhe Rusinë dhe unë do të shkoj me ta. Pra, ne jemi këtu për të bërë një ndarje të madhe midis popullit shqiptar dhe kryeministrit Rama, i cili po ndjek një agent personale të pa autorizuar dhe të pa konsultuar me askënd. Jemi këtu dhe do vazhdojmë me tryezat e tjera. Kemi qenë më herët në Tiranë, Elbasan, Shkodër, Gjakov, Fier, jemi në Pogradec dhe sigurisht tryeza do të vazhdojë edhe në Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi dhe gjithku ka shqiptarë. Tryeza është filluar në Pogradec me temën për shqiptarë, dielli lind nga perëndimi, ishte e gjashta në radhë, ndërsa organizatorët kanë premtuar të tjera reagime kudo që ka shqiptar.